Tani ka ardhur dita të shpallet Naruto si Hokage i Shtatë. Naruto përgatitet bashkë me gruan e tij Hinata për ceremoninë. Por Boruto dhe Himawari pengojnë ata që të shkojnë në ceremoninë që po zhvillohet. Naruto Shippuden, dita që Naruto u bë Hokage, do të jetë disponueshme të dielën në kanalin e YouTube ALBToons. Na ndiqni.